Përshëndetje, unë jam Dimitri dhe sot të flas për 5 temat e gjeografisë. Vendi. Gjeografët kanë arritur në përfundim se çdo vend ka karakteristikat e tij dalluese në krahasim me vendet e tjera. Gjeografët i përshkruajnë ato sipas karakteristikave dalluese fizike, kulturore dhe njerëzore. Karakteristika fizike përshkruan një karakteristikë fizike si malet, fushat, kodrat. Karakteristika njerëzore bën të veçantë një vend në sa i të njerëzve që jetojnë aty. Karakteristika kulturore përmbledh një kulturë. Kulturën e mënyrës së një jetese, këngë, valle popullore e të tjerë. Lidhja e njerëzit me mjedisin. Kjo çështje e gjeografisë zbërthehet më mirë si një seri pyetjesh. Çfarë si e përdorin njerëzit mjedisin? Pse e kanë ndryshuar atë? Çfarë ndryshimesh kanë bërë në të dhe cilat janë pasojat e këtyre ndryshimeve? Çdo njeri është i aftë që të kryej ndryshime të mëdha në mjedisin e tij. Por njëkohësisht ne duhet të dimë se çdo ndryshim shpeshherë është i paramenduar, pra i planifikuar. Ka raste që një ndryshim ka ndodhur i paplanifikuar. Që nga ndodhin ndryshime në mjedis të pa planifikuara. Dhe këto dy lloje ndryshimesh mund të sjellin pasoja negative ose pozitive në vendin tonë. Lëvizja. Lëvizja është një karakteristikë natyrore. Gjeografët kur flasin për këtë çështje, nuk kuptojnë lëvizjen nga një rivend në tjetrin. Lëvizjet e mallrave bujqësore, industriale, ideve, kulturës e të tjerë. Njerëzit largohen për shumë shkaqe nga vendi ku ata jetojnë, si për shumë nga papunësimi, shkojnë për largohen për të shkolluar, për pushime. Rritja e shpejtësisë automjeteve dhe komunikimit masiv, rritja e shpejtësisë automjeteve dhe komunikimit masiv ka si zhvillimin ekonomik. Dhe shkëmbim të idegrave të kulturës, të gjuhëve, të muzikës, të modës, së mënyrës të gatimit e të tjerë. Rajoni. Rajoni është një grupim vendes e lidhur me një ose më shumë karakteristika që janë të njëjtë, që janë të ngjashme. Mënyra se si njerëzit e ndajnë botën në rajone varet nga çfarë janë të interesuar ata që të studiojnë. Një mënyrë rajonizimi është karakteristika fizike, si për shembull vende me klimë të ngjashme, me bimësi të ngjashme të relievit që të bashkojnë një rajon. Forma e dytë e një rajonizimi është karakteristika kulturore. Si për shembull Meksika futet në shumë rajone të ndryshme, si për shembull rajonet fizike dhe kulturore. Meksika nga ana fizike ndodhet në kontinentin e Amerikës Veriore. Ndërsa nga ana kulturore ajo ka më shumë lidhje me spanjisht folësen se sa me SBA-n ose kanadan. Faleminderit për mirëkuptimin.